Në zonën veriore të Pukës, atje ku 10 familje jetojnë në vështirësi, s'ka mirim, duket se festa e vitit të ri nuk do të sjellë dhimbje të shpirtit që sjell Tryeza Bosh. Një nga emigrantët e zonës, artisti Fran Gjoka, me banim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në bashkëpunim me gazetarin Armir Mehaj, por të 10 vit radhazi, edhe në këto prag festash, ndërmorën nismën humanitare, askush ndër ne pa festa, e cila ka për qëllim që asnjë familje në zonën veriore të Pukës së Fusharësit të mos përjetojë mungesën e festës në tryezat e tyre. Ideja ime dhe Franit ka qenë që askush ndër ne në komunitetin tonë të mos mbetet pa festa dhe të gjithë kemi apo s'kemi të kremtojmë Krishtlindjen dhe vitin e ri. Ndaj me këtë rast ju uroj të gjithëve gëzuar dhe sa më pak varfëri në këtë situatë. Për Fran Gjokën, nisma dhuron gëzim, por të dhe familjen e tij, teksa shpreson që çdo vit më shumë të ketë më pak familje në vështirësi në zonën veriore të vendit. Dua të uroj në mënyrë të veçantë familjet e varfra kudo që jetojnë, por kryesisht ato të rrethit të Pukës, prej nga vi edhe unë, duke dëshiruar që viti që po vjen t'i gjej me jetë më të mirë, më të begat, më të lumtur. Paketa në përbërje të së cilës janë shporta bazë ushqimeve, pijeve, fruta perimeve dhe baklavaja e festave, është një simbol i solidaritetit, por dhe një kujtesë se edhe për të varfërit të kësaj zone duhet të mos i humbin shpresat, ndaj dhe sjell gëzim për ta. Prika të shpjellën në katon. Edhe ato me plesh. Ato me plesh me plaka. Met pjesë zetën. Po thuj se në përgjithësi kanë met veç burrë e gru, lumë ato, se kena dhe ato që kanë met njëni vetëm, ato është problemi madh me ato. Në zonën veriore të Pukës, shpopullimi është i ndjeshëm, teksa në shumë prej familjeve që ende mbajnë dyert hapur, kanë mbetur veç të mushuar, në shumicën e rasteve në vështirësi. Tradita krijuar në Pukë është një nismë unike që synon të zgjerojë aktivitetin në kontribut të vendlindjes nga filantropi Fran Gjoka dhe emigrant të tjerë të zonës.